Përballë krerëve të PD-s në rreth e kryeministri Berisha ju rikthye sulmeve ndaj liderit socialiste Edi Rama, për të cilin tha se me qëndrimin e tij bllokues ka zgjonjur socialistët që votuan 4 vjet më parë. Berisha deklaroi se alternativa e Ramës kundër tij është të mbledhë të gjithë fundërimat, gjë që sipas kreut të Selisë Blu tregon edhe dëshpërimin e rivalit të tij socialist. Ne do shkoj me vlera para të gjithë çdo qytetari shqiptar. Vlera, vlera dhe vetëm vlera. E letë bashkohet të gjitha fundrina. Ju ja fjallën dhe e të mënyrën më solemn, i pregaditur me gjithë shpirë për fushat elektorale më të bukur, por fundrinat përveç Larmës vend tjetër nuk mund të ketë. Zgjedhja është e tyre. Si pas Berishës, gjatë dy mandateve të fundit të qeverisës e demokratve, Shqipëria kaloi nga një vend i varfër në një vend me të ardhurat të mesme të larta, pale reformave të guximshme të ndërmarra nga ekzekutivi i tij. Për këtë ai kërkoi demokratëve të trokasin në çdo zemër shqiptari për të kërkuar votën. Vote cila meritohet atëherë kur ne në mënyrën më të vendosur, më të njerëzishme, më eficiente, më reale, të kemi trokitur në çdo zemër, në çdo der, në çdo votër shqiptar. Lideri demokrat u shprehi bindur se për shkak të ngjashmërisë në aspirata ideale arritje, 23 qershori do të jetë një 22 mars i vërtetë.